Ta që amarrun të abakë, përzoj, së zdi? Së zdi. A pat pun, sot? A pat pun? Një vit. Po. Lëshkë, edhe unë ka e për thëmë me tirshu ka 50 cent, mes për kena pun ma shumë, shef? Kafet? Së. Se për ka që pa në kohën gjatë të 2 cent, si pimojmë. Lëshkë. Në sa që e lësot? Tvi. Në sa sa të e që e lësot, lëkollin? Në dhe o për të tjetë. Po dhe këta që e, po ti e shef e bur të ashtë Do në herë, këmë një... Sonte mana shtunjeve në oksigen, edhe bojmë ma bet, ullëm që të bojmë ma bet. Po krypëse. Po kryvlav jam, kryvlav jam. Anë do s'te. Bravo. Pas ke dy makijato DX5, a? Princit. Nice. Po, pa shabot. Qëto bës një ka pëllë pëllën? E, dhe ka shkush dërë marë, marë, shabla. Ljosh, ljem shabot? Po më do... Ma të është ka fiqit. 50 cent për ju, a besnik? Po, sa, sa, sa. 50 cent, se gjatë 2 cent të shku gjithë ka. Ka tërco, pa, besnik, mana ti qëta, shef, qitë banak, që të ndash pastronë, dhe në asise, po, po. Unë kam pak mua betë, ane. Që,
Pak, a kena mojt poster? Po. A shë për dokët? Shë mi bësën. A, më ka piskat javën e kalune, besniki, ka fëzër qështë të kumë shi? Po, po. Së pa parë e burë, dhe së për dibi shërbje kumë derë të bakin e, mësë ka fëzër që mësë më bëhorë. Besnik që ku i ki qëto, që ku së të dërru, më stani që i shpetoni, besnik. Të jo adaptohet shprej që e vlanë vanë vetin, se besnik i punën në kafetarina tje që e ka në takret shok të shoqet tona. Po sonë të e ka shprej dëshirë marrë dhe të na. Që ku së të dërru, mirë mama. Jemi në oksigen me disa shokët shoqet tona të këti vendi, edhe kena me bu biset që ku së të dërru me 3 ose 4 shokë, shoqë që na vinë këtu me shite, shka s'ka sonte. Dishka lovë shëmë për jëmë, zarë që jëmë le moti. Ha, edhe pa gjumë sot diqysh për ekzime që kena më punu bashkë me besnikin. A, besnik, besnik. Ma vonë kyqëm na. Shikus të ndëruar, na i falendrojmë sponsor tonë që ndimuen realizimin e misionit Oxygen. Ata jënë Altrade, kompania Altrade, ndërtim banesave, rati, komoditet dhe siguri kret me një vanë. Jënë, në i kush që përshemëll është që tërkun të jetuës, dënë banes ma kualitative, urdo në Altrade, që është ka ka aty? Lagjet qetë për kujdesi me kopshtarë, kamera vëzhgush 24 orë, pishin të brendshme, spa plus sauna, pastaj, restoran, mjeku në lagjes dhe banatore, kretë kjo ndodhë mërëna për mërëna Altrade, Linda Premium Resident. Dështë sa, dimenzionet e banese nga në 45 metra katërorë, për mi përshtatë si familje njëse jene vesh qift, ose single, ose vetëm, ose veti treti, e derit e penthouse 100-200 metra katërorë. Linda Premium Resident, kretë që të është ka i përmena, në fund vula Linda Premium Resident. Falim dhe shumë, Linda dhe Altrade. Dalim të banka prestigjose, me emrin ProCredit Bank. Falinderit shumë ProCredit, që ndimon realizimin e misionit Oksigen, edhe tash informata simpatike për të gjithë ju që nuk jeni ende klient të bankës ProCredit, që e bëkazesh qysh duhet. Për një bankim modern, digital, të sigur, të efikas dhe transparent, më thonë e kemi theksu këta transparenca dhe efikasiteti dhe eficienca, vizitoni www.procreditbankvizkos.com. Më thonë procreditbankvizkos.com. A ty aplikoni online për hapjet të logaris. Përveç logaris tuaj rjedhse, pra logaris ku e pranoni pagën dhe i kryni pagesat, banka po ashtu do t'ju pajis me logari kursimi, kartel, e-banking dhe shërbime tjera që ju mundësojnë një bankim të nivellit evropian. Evropian që vla, Kosova në Evropë, besa edhe në përbot, po i shola me Amerike, me Izraele, me krejtë. Bravo Kosovë. Pak detaje rreth shërbimit e-banking. Shumë i lehtë për të përdorur, banka është në dorën tuaj, do më thonë në telefon. Krejtë që ka duhet për pas një qisi telefonit të meqëm, që për thonë smartphone. Pish aty i bën krejt. Besnik e ka madhë në veshin, a bravo për Besnik. Që shërbimet, disa nga shërbimet që mund të kryin për mes e-banking. Du më thonë, banka në dorën tonë, electronic banking, e-banking, e-banking. Mundë me këshyrë gjendin e logarisë. Mundë me bëtë transfer të ndërmet logarive tuaja. Mundë me bëtë transfer të ndërkomtare. Pastaj, pagesat faturave, pagesat dhe doganës, hapje e logarisë me afat, rifreskimit dhenave, ndrimi adresët, numër telefonet e tjera tjera. Pastaj hapja logarisë e kursimit, pastaj aplikim për kartel bankare dhe aplikim për SMS shërbime. Shpet e shpet, disaj për me nështu. Cila bank? ProCredit Bank. Faleminderit shumë, ProCredit. Edhe, mjeshtri. Unë marë mjeshtër, marë pas që edhe besnikin e kemë mjeshtër. Mjeshtri, kompanije specializuar për shërbime mirëmbajse dhe instaluse lidhë me ujin, rrymen, nxemjen, klimatizimin, pajisje elektroshtëpijake, riparime, mollërim, si dhe pastrime generale. Për çdo prishje shikues të nderuar, probleme, riparime mund të gjeni në shtëpi tuaja, du më thonë, vishku tash e mjeshtin të dira, nëse e thirë, në qëfar numra du të thirë, të prishet, frigoriferi. E veshë e kapë telefonin, 044-75-75-75. Alo, përshëderim lanë rrugë.
Vim vrap. Jetu majtë prishë shpëreti. Vesh që ka për telefon. Rap 044-757-757. Shkobo, qysh kem të uthtu me familje, në la shpëreti në rrugë. Vin të anajshin. Radiatorit prishë të zetë, mërdhi, jo, anë të këdhe gruja, bon fjell. 044-757-757. Mirë mroma, shkobo me radiator të vjetë, mjeshtri se u mytë të u e thirë. Në la radiatorit në koli, pistofti. Vin të anajshin. Ta shki që e flat klima që ishke të përnu, në të prava popif. 044-757-757, shkobo, nala klima në klina. U mërdhim, u prish, vin. Dhe më thonë, në fund, mjeshtri e për këto punë. Falimderit mjeshtri. Pa, se, simpatiki kemi sponsor ta. Më thonë majster, kjo është majster që epe dhe bustat e to trajnimet është njëta familje, do më thonë mjeshtri, Vanessa Altredit, Linda Premium Residence High Class dhe Banka Prestigjose ProCredit. Po, normal. Jo, se s'ma qëtë goja bashkë gjithë shka me lavdu. Po, që kujtua, po kini qëpë e majtë kriterë, he? Dhe sponsorët i kemi me kriterë. Love, falim dhe e shumë. Me shokë e shokë që sonë dhe kina biset, po para se bithirë shokët e shokët, pithirëm një shoqe tjetër e pak ma amove. A kom Sebi në këtu? Që bo Sebi? Eu. A më latën rruga? Se, besdif, ku shkoj Sebi? Kësi. Ha dhe bësë thuje, ka të mardhe në skenë, na këna me bisedu pak. Pasdi në këtë. Ha Seb? Ha dhe motër? Mi vrama besedu. Ha dhe... Jam e bashkëpunëtor të mi. Dhe ma mirë. Antarë të shoqatës Down Syndrom Kosova. Hajde, dhe shë. E një marrë vesh me të utë ku kanë më ullë e krejtë Sebi? Po. Që shfarë, shfarë luftetarë dhe kjo, pa prejtushme për gjithë shka. Se da të organizojmë një emision, me njëherë po. Êshtë knacime që e musafire në Oksigjan. A, pëse, se? Falinderit për ftesën. Nuk përdi viti, po mënaj përhev parë, kom qenë vitin 2014, në Oksigjan Musafire, edhe emocionët që mi ka dha në emisioni, i kum bajt me në shumë gjatë. Kështu që falinderit të njerë besim juve dhe gjithë ekipës të Oksigjeni. Falinderit ju që përna vini neve. Djerë me qika, falinderova ne me në t'ju i krejt që në kanë ardhë. Mësafirë, se më shka për folim sonte, thjesht letë të lezeqem shoqnishi që është faloshka në kanarë dhe kje. Oh, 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 ma volë, kina më folë, sa të shkonë Sebi. Se më pishë është të... Kemi shumë tema për cilat mund të vjasem. Shetit vetë prej kje vetë ku të dush, unë përshesuj. Ne tash ma veç jemi në prak të ditës botërore të sindromës Down 21 muarse, ku kemi organizuar disa aktivitete, që aktivitetet më shumë janë në formatin online, përshka këtë të rëthonave më tashtë të pandemis. Kemi shumë qështje me folë për nevojat e komunitetit, për të drejta që nuk ju realizohen, gjithashtu edhe për punën e madhe që bënë shfëqata Down Syndrom Kosova. Hajde pjanisim qëtu të drejta që nuk ju realizohen. Kush është fajtorë qëtu të drejta që nuk ju realizohen? Edhe pse legislacionin që kemi në fuqi, garanton të drejta në fushat të ndryshme për personat me aftësi të kufizuar. Mirë po, këto drejta në praktik nuk realizohen. Kisha dashtë me fillu prej edukimit të fëmijëve me sindromën Down. Ne edhe pse kemi ligjin për arsimin para-universitar, që garanton edukimin e gjitho fëmijët, pa marë parasysh aftësinë e kufizuar, ne ende kemi shumë mangësi të them në shkolla, duke filluar prej infrastrukturës. Gjithashtu kemi munges të stafit, që është shumë i nevojshëm për t'i mbështet fëmit me sindromën Down të cilet janë pjesë të shkollave të regullta, sepse është pa mundur një mësim dhënëse me një numër shumë të malë të nëzënzve, të punoj edhe të arri sukses edhe me një nëzënzë që kanë kjoas me sindromën Down. Dhe në shumicën e rasteve, prindrit janë ata që
unë gjithmonë e potencoj që e mbështesin gjithë fëshirën. I shdashur të jetë në të kundër të ndo, thotë institucionet përgjithse të mbështesin gjithë fëshirën. Unë i vazhdimisht e kompetencuë dhe vazhdoj me menduë dhe me thonë që gjithë fëshirën nuk është vetë me marë fëmijun edhe me që brenda një shkollet regullë, po flasë për një fëmijë në dhënës me sindromën Down. Po ne mund të flasim, po mendoj si shtetë, të jemi krenar me gjithë përshirjan, kur një nëzënsit me sindromën Down i kryon shërbimet për të cilja taj ka nevoj brenda një shkollë publike. Ne kemi shumë raste ku prindrit paguajnë asistente private brenda shkollave publike. Tashmë këto vitet e fundit kam filluar angazhimi asistenteve në kuadër të Ministrisë të Arsimit që tash ka kalu në nivel komunal. Mirë po në krahasim se sa kemi fmi, jo vetëm me sindromën Down, mirë po sa kemi fmi me aftësi të kufizuar brenda shkollave të rregullta, numri këtyre asistenteve nuk i plotëson as nevojat minimale të nëzënsve me aftësi të kufizuar. Ne si shoqat në vazhdimësi jemi munduar të mbështesim fuqishëm gjithë përshirjan me iniciativa të ndryshme, të mbështesim stafin, përveç trajnimeve që ne në vazhdimësi kemi ofruar për edukator, për mësimdhënës të ciklit fillor, të ciklit fillor të mesëm dhe fillor të mesëm të lartë. Ne kemi hartuar edhe manuale si shoqat, material i cili do të lehtëson punën e një mësimdhënësi në raport me nëzënsin me sindromën Down. Mirë po nevojat vazhdojnë me që e shumë të mdoja, për deri sa nuk i kemi një trajtim të thema, po një qasje më serioze e institucioneve përkace, apo që kanë mandat me punu në këtë fush, vështërsit vazhdojnë me që e të mdoja. Këto fjallë, posë që i dëgjuam na me shumë kërshëri, ku i le drejtuat, kush duhet mini qëto kërkesa legjitime? Këto kërkesa duhet të ndëgjojë Ministria Arsimit dhe të gjitha komunat në Republikën e Kosovës, si dhe Drejtoritë Arsimit në nivel komunal. Shumë qartë. A keni marë përgjigje tash për tërët, tash e dëgjun dhe prosinë? Ne në vazhdimësi kemi adresu kërkesat tona, po mëndoj kërkesat e nëzënsve me sindromën Down, edhe vazhdojmë të adresojmë kërkesat tona. Gjithmonë përgjigja është që nuk ka buxhet të mjaftueshëm. Dërsa, nëse shohim në tërsi buxhetin e shtetit tonë, se si ndahet buxhetit, në qëfar fusha destinohet buxhetit, nuk ta lëm përshtypjen që nuk kemi buxhet të mjaftueshëm. Sidomos, edukimi duhet të trajtohet në prioritet. Sepse, nëse sot nuk i ofrohet shërbimi duhur një nëzënsit, me sindromën Down. Nesër do t'jetë vonë. Po. Kështu që edukimi kërkan një mbështetje të fuqishme. Edhe investim për të ardhen këtë poplit. Apo? Po. Këtë kemi nëzansa të ngritur të edukuar mirë, është letësim për ne. Na kryin do punë ma letë sësa që na këshim mujtë. Nëse investohet në fëmirin e hershme, ne në vazhdimësi dhe të thot e promovojmë këtë koncept dhe kjo është fakt. Nëse investohet në fëmirin e hershme, nesër një individ me sindromën Down dhe tjetë produktiv për shëqëri. Kështu që shëqëria kosovare në përgjithsi duhet të ndroj konceptin. Duhet të ndrej konceptin. Nuk është që nuk është bazë. Po, pritet pashtu. Kemi ligje, kemi udhëzime administrative. Është fakt që ka ndodhë gjithë përshirje. Po e them në shkollat të regullta, jo vetëm për nëzënsit me sindromën Down, po për gjithë fëmijët me aftësi të kufizuar. Mirë po, asë kush nuk guxon, sidomos personat të cilat janë në pozita vendimuarse, dhe që kam përgjithsi me punu për edukimin e fëmijëve me aftësi të kufizuar, të ndihemi krenar vetëm e numri,
se sa nxënësa me aftësitë kufizuare kemi brenda shkollave. Mm-hmm. Duhet të vlerësohet se sa nxënësa me aftësitë kufizuare që janë brenda shkollave të rregullta, apo qoftë edhe në qendrat burimore, din shkrim lexim. Mm-hmm. Edhe atëherë, kur vlerësohet kjo pjesë, edhe dalin shifrat se sa nxënësa din shkrim lexim, atëherë, dihet të fakti se për shkak të mungesës të shërbimeve, jemi në një situatë që shemi të shtë. Situata nuk është okej. Okay. Unë e thash edhe ma herët, po e thamë prapë, nuk është një situatë që duhet të ndihemi i krenar, po e përsëris prapë, gjithë për shirja për ndodhë, në zënësit janë në shkullat të rregullta, okay. Mirë po, kur të flasim për shërbime, ka shumë sfida me cilat balafaqohen edhe mësimdhënësit, nxënësit dhe më shumë të prindrit. Mirë është mi përsërit 2-3 herë, sepse do të prekim pak në ndërgjegje, pak në frikë besa, se do të mjë përmbajnë, do të mjë plëcu kushtet, që i kemi me kushtetut, apo kanë të drejtat kushtetuse, edhe, është edhe një regulore që do i 50, mbi 50 punëtor, i 51 do të me qenë nga rrëdhët e... Po, është ligji për reaftimin, aftimin dhe pusimin e personave me aftësit kufizuar. Po. Ku ligji në mënyrë decidive e thotë që çdo institucion, publik apo privat, nëse ka 50 të punësuar, i 50 duhet të jetë person me aftësit kufizuar. Unë me qëllim vazhdova, do të thot, fillova bisedën nga edukimi, apo nga fëmiria e hershme. Nëse, si shoqëri, nuk investojmë në fëmirin e hershme, nëse institucionet tona nuk ofrojnë shërbime të cilat stimulojnë zhvillimin e potencialit të një nxënësi me sindromën Down, nuk mund të flasim shumë për punësimin. Edhe pse ne si shoqat këto 3 vitet e fundit jemi fokusuar shumë në përmirësimin e situatës sa i përket punësimit, sepse ne kemi shkuar, ta them, hap pas hapi. Në një periudhë kohore, ta them, para 4 apo 5 viteve kemi investuar, apo kemi qenë shumë të fokusuar në fëmirin e hershme, në edukimin e fëmijëve, unë i veç i përmenda trajnimet, dokumentat që janë hartu nga organizata dhe që janë material për edukatorët dhe mësimdhënës. Gjithashtu unë kemi edhe programe brenda shoqatës që i pregadisim të rritë me sindromën Down për trekt punët. Mirë po sa i përket punësimit, kemi një numër jashtëzakonisht të vogël, jo vetëm të personave me sindromën Down, por në përgjithësi të personave me aftësi të kufizuar të cilët janë të punësuar. Ne para 3 viteve, realisht në vitin 2017, në bashkëpunim me organizatën Gjermani GES, kemi filluar të bashkëpunoj me agjensionin e punësimit, sepse brenda agjensionit të punësimit janë qendrat e aftësimit profesional, po aty ka programe në të cilat kanë mundësi personat me sindromën Down të trajnohen, të pregaditën sa i përket aftësimit profesional. Gjithashtu kemi dhënë edhe një mbështetje brenda këtij sektori ta quaj. Kemi trajnuar edhe trajnerët e qendrave të aftësimit profesional. Gjithashtu kemi hartuar edhe një udhëzues ku kemi marrë disa module që janë të përshtatshme, jo vetëm për personat me aftësi të kufizuar intelektuale, mirë po për edhe për disa grupe të tjera të personave me aftësi të kufizuar, me qëllimin që çdo shërbim që ofrohet brenda këtyre qendrave të jetë cilësor. Kështu, duke i hapur rrugë punësimit. Ne deri më tani, që nga viti 2017, realisht në vitin 2014, kemi punësuar 2 antarë, mirë po që nga viti 2017, deri më tani, kemi të punësuar rreth 13 antarë me sindromën Down,
Dërsa vetëm një antar nga ky grup është i punësuar në institucion publik. E ishdashur të ndodhe kundërta. Ishdashur që institucionet publike të janë model për institucionet private. Dhe thëtë të gjithë tjertë nga grupi janë të punësuar në institucionet të ndryshme private. Përveç një antar, që përdua dhe publikisht të falenderoj menaxhimentin e trafikut urban, është i punësuar në trafikun urban në Prishtinë. Bravo, trafiku urban. Tjerat institucionet publike, asë një. Persona me sindromën Down jo, për persona tjerë me aftësi të kufizuar, përveç në kuvendin e Kosovës, të janë punësuar rrëth 4 persona, ka ndodhë në vitin 2018, dërsa për nuk kam informatat tjera, do të për grupe tjera të personave me aftësit kufizuar. Shka thonë statistikat, sa persona janë në Kosovë me sindromën Down? Në bazë të statistikave që posedon shoqata jone, kemi mbi 980 persona në Kosovë me sindromën Down, mirë po nuk mund të themi që numri është i sakt. Sepse ne në vazhdimësi kemi raste të reja, të cilat janë të moshës madhore, mirë po për arsye të ndryshme, familjarët nuk kanë kontaktuar shoqaten. Mirë po aty dikund sillet numre, dërsa sa i përket linjeve, ne vazhdojmë ta kemi numre nga 35 deri në 20 foshnje të cilat lindin në vetë në sindromën Down. Seb, gjithmonë ke qenë shtu botë më lënë për shtype njerëzë që flasin botë, si dumas femrat ku flasin botë. Po dhe botë, këtë botë edhe qartë, mes petlonë me ndërhyjë kur gjohë, për shkak se me shpipris bukërinë e këti bashkëbisedimi, ju keni një familjar, apo me sindromën Down? Apo, ne kom Gjencën, Gjencë është miu imi parë, Gjencë është me sindromën Down. Se s'ne ka arsonë të Gjencëi? Gjencë nuk ka arsonë të sepse unë isha, po më në kisha dhe obligimet të tjera, edhe për shkak të këzgjatjes së emisionit, edhe pse ka pasu shumë dëshirë që të vjenë, mirë për i kom premtu që në ditë do të vime dhe mi ju vizitu juve dhe komplet stafë. Gjithmonë hapur e keni. Sebi, zdojmë me të nëllë shumë. Ju që s'kemi shumë e folë, po pse bas me folë me ty të konë me këta shokët e mirë me shoqët e mija. Jo, bas, mi që s'pikona qëto, Sebi, pisho abetaren. Po. Abetarja do të lansohet njësër për 21 mars për ditën botërore të sindromës Down. Premier, kjo, a? Urta? Kjo premier, së kemi pakur. Kjo është premier dhe besem, unë përmendoj që ju kemi ndërru edhe juve shumë, që ne solëm abetarën këto për jetë, por me bo publike në oksigen. Është një abetare e cilja është bashkëpunim mes shoqatës Down Syndrome Kosova dhe Down Syndrome Albania. Është një abetare e cilja është përshtatur për fëmijët me aftësi të kufizuar, ku autor të kësaj abetarës kemi ekspert të jashtëm, po gjithashtu një nga autoret është edhe stafi Down Syndrome Kosovës, është zonja Ermira Shabuane, cilja është udhëhecë e programet, dhe në ndje publikisht, po më nevojën publikisht të falenderoj, për punën e mirë që e ka bo për komunitetin me sindromën Down në Kosovë. A do një pas të dhe? A është ngjashme me abetarët tjera? është adaptuar, është përshtatur, është përshtatur. Qëfar punimi, interesant. Qështu ka veqera, po? Po. Mërim të shkronja kë, jë, lëja, lëja, okej. Do thonë Ermina Shabani, Saranda Pozhegu, Mimoza Gjokutaj dhe Flavia Shehu. Po, dy autore janë nga Kosova dhe dy autore janë nga Shqipëria. Katër qika. Që? Të drejta të grove. Sebi, shakimi që dhe, do më thonë që nga njësër, kjo është në durët e fëmive. Po, kjo shumë shpejt do t'jetë në duart e nëzënzve me sindromën Down. Ne këtu kemi sjellur, po mënoj, materialin që disa nga materialet dhe që i prezentova ma herë, do t'jetë. Këtu kemi uzusin pedagogjek për arsimimin e nëzënzve me sindromën Down. Gjithashtu e kemi një manual pedagogjik i cili është për ciklin e mesëm të lartë,
ndërsa Uzusi është për ciklin fillor. Këto janë për trajnerët, për, ciklin... për mësusit. Urna po, është për mësus. Është për mësus. Dhe për të dy Uzus, fillimisht edhe janë trajnuar mësimdhënësit, se si të përdorën do të thotë këta Uzus dhe besojmë që ju kemi lecuar punën mësimdhënësve, po e përsëris edhe njerë, nuk është e lehtë edhe për mësimdhënësin në çfarë kushte punojnë, sidomos në ato shkolla ku kemi një numër shumë të madh të nxënësve. Që atë për shkollë një djallë, kjo është trajnera, po? Sebi? Graniti është terapist, është okay. Logoped. Logoped, po. Terapist. Granitja, po? Graniti. Granit, që tash edhe pak, vi më folë, bisedojmë pak, ose përshkojmë një herë, apo, Sebi, përshkojmë një herë, për të ashtu, Granit, mirë mërëma, mirë si nga kjo në oksigen, mikrofonin e keni, bësaj që po. Që shpe e spuna? Mirë. Që ka pëthot Bukuroshi? Është një anë prej shumë fëmijëve që merë trajtim të fëmijën, që shatën Down Syndrome Kosova. Okej. Unë jam logoped programin e edukim të intervenimit hershëm, nga 0 deri në 12 vjeç. Bashkë me mua në kuadër të ekipit multidisciplinar, përveç logopedëve hënë edhe ergoterapeuti, psikologu dhe fizioterapeuti. Okej. Okay. Çka na tentojmë bosh që përmes po tentojmë falëndru pikërisht drejtoreshën po edhe komplet stafin që kanë arrit që këtyn në fëmijëve mi ofru shërbime pa pagesë përmes neve si profesionistë që jemi. Kjo është puna që ne e bëjmë. Ne tentojmë që pa pagesë gjithë fëmijëve t'i sigurojmë shërbimet minimale bazike që u duhen, qoftë logopedike, psikologjike, fizioterapisë, e tjerë prej 0 deri 12 vjeç edhe pastaj pas deri në adoleshencë dhe kur të rritën. Ylli është njëri prej fëmijëve që merr shërbim. Është 8 vjeç. Sa vjet i ki Ylli? Ylli sa vjeç e? Sa vjeç i ki Lësh? I ki të... Sa vjet i ki? 8. 8 vjeç. E kush është kjo Agje? A më tregon mu kush është kjo? Gjagje. Kush është kjo? Gjagje. Që ka emrin? Gjagje Besim. A dhe një cak dorën një gjagjit Besim? Bravo. Që është ta shtabilojnën. Dhe të lodrën. E shkjo shka është tëllë? Qëfar në gjyre? Qëfar në gjyre? E kaltër, po, bravo. Ajo tjetra? E bia. E që kjo? Kuq. Kuq. Kjo? Ylli? Ylli, kjo është fa në gjyre ka? Kjo. Gjelbërt, bravo, bravo, Ylli. Ylli, a do në vazhdojmë i të regu pa që të besim diçka tjetër? A e të regojnë a shkronjat? Hajde, Ylli. A ma jep mua ta njëherë? Falinderit, bravo. A e të regojnë a cila shkronjë është kjo? Zë. Shkronjat? K. K. Bravo, shkronja K. Hajde po i provojnë a 2 ose 3 shkronja bashkë. Hajde, Ylli, kalzëm. Cila shkronja është këtë tjetra? A. Bravo. E që kjo? Babi. Babi, bravo. Babi. Bravo. Qka ka me të bli babi ty? Qka ka me të bli babi ty? Kam. Mikrofona, po? Sa mikrofona ka me të bli babi? Dë. Dë mikrofona, e qëfar në gjyre? Qëfar në gjyre, qëfar në gjyre ka me të avli mikrofonin? Cilën prej shtyrë në gjyreve? Qëfar në gjyre e dënë? Qëfar në gjyre e dënë? Dë. E dënë të kaltër të gjelbërt? Se. Mani, merë në gjyre në gjelbërt. Merë në gjyre në gjelbërt. Kresh, gjyre, është afro me kamerë këtu. Bravo. Hajde, kresh. A e tregojnë a gjagjit edhe do foto që jam. Qesh të ndëruar edhe staff, unë jam ofër një metër me granitin edhe yllin. Çfarë pune e madhe e shejtë e granitit? Faleminderit. Granit, pra kemi më kallëzu bashkë me yllin, po për posë si sukses yllit, a e shenë e nëjnë edhe si sukses tonin këtë punë? Definitivisht, puna që ne e bojmë është një përgjësi shumë e madhe. Fillimisht para prindve, para Zotit, para prindve, edhe më rëndësishme edhe para profesionit tonë. Po. Tentojmë shumë herë që mos me lanë fajnë gjithkonë edhe me konë falëndërues. Nuk do zhohësh? Definitivisht që. Nëse na shohim këtë progres që arrinë fëmijët, na nuk mujna me pas dërzim. Ç'kjo është motivi më i madh? Po. Edhe motiv hala më i madh është kur prind e vlerësojnë edhe kur prind e shohin suksesin, po gjithmonë, tu e pa punën që ata e bojnë. A e kanë vrejt prind suksesin që po? Na punojmë 25 minuta
seans bashkë me një fëmijë, 23 ore, 15 minuta tjera e ka prindi. Po, që, e vazhdojnë edhe ata që... Definitivisht, ata vazhdojnë të paktën edhe një orë në shtëpi, shumë prindë që kanë kohë, që kanë mundësi, vazhdojnë edhe ma shumë. Edhe ka sukses? Për me tregu punën e prindëve, mujna me thonë që ka pas shumë sukses, sidomos kohën e pandemis, ku jemi kanë të izolum, edhe një sa do më deshte kemi tentu që për mes telefonave tonë, për mes laptopave tonë, me Viber, me mjetë e këtë tjeshta teknologjike, me tentu me bashkëbisedu me fëmijët, edhe punën më të madhe që kam bërë prindë. Na i kemi udhëzu, ata që kanë vazhdu me punu, ata kanë punu. Edhe mujnë me thonë që 80% ose 90% e tyre, ose mujnë me thonë në nivel signifikant, 95% tyre, nuk kanë pasë regres. Nëse nuk kanë vrim, me vazhdu shumë progresivisht në nivelin logopedik ose të nevojave tjera, të paktin kanë vrim që me vazhdua trend që ka qeni i punës që është bo direktar. Që definitivisht, falenderimi ma i madhe ta kanë prindve për punën që bojnë, e pastaj edhe profesionistëve që thirëm. Prind të dashur, për ju falenderoj Graniti, dërsa Granita, a ki problemi rujtë qëtësin? Po besoj që përvoja e bënd vetën, kështë që ka kalu në knasi rujtja qëtësis, apo? Ka kalu në shprej tjetës kuda, që që nuk është që përfiton vetë në fmit, përfitoj edhe onë... Edhe rrethi tjetër? Po, në fakt shumica kolegëve më thonë që unë nuk di me bërtit, që po më duke që arsia pëse nuk di me bërtit, është që punoj shumë me fmi edhe s'kom nevoj me bërtit në atë nivel, që ta ne kom marrë kështë prej edhe me personat e tjerë, që edukatën na e kemi siloj mardhanje, marrim edhe japëm diçka, që edukatën e shkondajmë njani me tjetërin, qofte edhe me fëmi. Yll, a do me kalzoa gjithë besim edhe diçka tjetër? A do një atregu këto? Qka është kjo hapja? Atregojnë në gjithë besim. Që da atregojnë në gjithë besim vetë? Qka është kjo, Yll? Dele. Bravo. Që, unë e t'ja bëj pytjet, ajde. Kjo është qka është, Yll? Kjeri, për thotë. Kaltër, që, e kjo? Kjeri se që nga nga dy, do më thonë veç që vërtëtu, e që kjo, yll, shko që kjo? Kali. Kali. Që në gjyre? Pabli. Kafe. Kafe, okej. Që kjo, yll? Buka. Buka. Ma bukja më ngër buk, grumëll. A dhe më ngërbuk më bërë, Ljoqka. Me kënë dërë me ngërbuk? Kënë për e marim me ngërbuk? Tita. Tetën? Ani, e marim tetën. Tjetër, e marim edhe babin. Edhe babin. Okej. Bërmi prek? Përmëndoj përshkak pandemis, se si më të jabë dorën kërkuj. Po përsej që... Që po, që që... Mirë, për në thonë që jemi, që për di gjo. Po përsej të faktë edhe na jemi mirë, që që... Këthejna ma vonë të këto shoqet e mija. Pa tjetër, falenderoj shumë. Sebi. A për naspikon edhe qëto, Sebi, pak qëtu shka kemi, edhe dush me nashu karikin se na vjen besniki. Oke. Pa më vjen keq. Para se me kalu tek produktet, Graniti vish demonstroj një pjesë punës se që ka bëhet, po mendaj, brenda qendrës, do të thotë gjatë ofrimit të seancës të terapisë. Besim në kemi dy programe, kemi programe në intervenimit dhe edukimit të heshëm, ku në kuadrë të këti programe ne ofrojmë shërbime terapeutike për fëmijët grupë mosha 0-12 vjetë. Gjithashtu kemi edhe programin për autonomi dhe aftësim profesional, ku në kuadrë të këti programe ne pregadisim personat me sindromën Down për jetë pavarur, gjithashtu dhe për trek punës. Shërbimet e Down Syndrome Kosovës janë të shtrira në 4 qendra regionale, përshirë qendra në Shoqatës Down Syndrome Kosova në Prizren, në Ferizaj, në Mitrovici dhe në Prishtin, që sonë të me mua janë edhe një pjesë e ekipit tem, dhe unë përdu mi falenderu edhe publikisht stafin e e DSK-së që më dëvërtit bëjnë një punë të mrekullueshme, është shumë sfiduese me punu me një organizat, sepse kemi vështërsi të ndryshme, duke filluar nga mungesa fondeve, dhe ne çdo shërbim që ofrojmë brenda qendrave, brenda 4 qendrave, ne ofrojmë pa pagesë, dhe brenda qendrave tona marrin shërbime direkte rreth 300 persona me sindromën Down. Unë shpesh e them e hekim të zi të ulirit
për me siguru funde. Gjatë vitit 2020 dhe për shkak të rrethonave të krijuara nga pandemia, ne u ballafaqua me sfida shumë të mëdha, kështu që ishim shumë të rrezikuar të ndërpresim shërbimet, që për neve ishte e pabesueshme, sepse kemi investuar shumë në shërbime. Shërbime që ofron shoqata, pa modesti po e them, janë shërbime shumë profesionale dhe janë shërbime të cilat ndikojnë në zhvillimin e potencialit të individve me sindromën Down. Për fat keq, ne nuk kemi mundësi, ta them as fizike e as financiare, të ofrojmë shërbime për gjithë personat me sindromën Down, të cilët jetojnë në vendet të ndryshme të Kosovës. A mund më lajmëru? Kemi shtrirë vetëm me kokatërshanve. A keni dyrë të hapë për më lajmëru dhe rastë të treja? Dera Shoqatës Down Sindrom Kosova është të hapur për çdo individ, për çdo prind që vije në shoqatë. Për ata persona të cilët nuk janë pjesë direkte e shërbimeve, ne i mbështesim në mënyra të ndryshme, qoftë nëse ju mohohet një drejt, një fëmiu në regjistrim në kopsht, në shkollë, në fushat të ndryshme. Në një farë mënyrë, ne jemi avokati i një individi me sindromën Down dhe i familjarëve. Mirë po, e gjithë kjo punë do të ishte pa mundur të bëj pa mbështetjen e donatorve. Unë i potencova dhe maherët manuale, që këtë rast kisha dashme me falenderu dhe organizatën Save the Children, që kemi bashkëpunëtor tashë e sa vite. Po du me nda me juve dhe publikun, përveç këtyre manualeve, përveç trajnimeve që i kemi organizuar dhe do të vazhdojnë të organizohen që për edukator dhe mësim dhas, ne këto 4 vitet e fundit kemi trajnuar rreth 500 mësim dhas dhe edukator në nivel të Kosova. Ne si organizat në vitin 2016 kemi inicu edhe krijimin e projekt ligje, do të thotë ky ligj synon me trajtu në mënyrë të barabartë të gjithë personat me aftësitë kufizuar në Kosovë. Mirë po, situata politike në vend në ka sfidu shumë saj përket procesit të projekt ligjet, dhe tash jemi në pritje, do të thotë, me ndryshimet politike, besojmë shumë që qeveria re do të ketë prioritet që projekt ligji i cili do të trajton në mënyrë të barabart çdo person me aftësi të kufizuar në Kosovë, do të mbështetet fuqishëm dhe do të vazhdojnë procesin, do të shkojnë në kuvend dhe të miratohet nga kuvendi. Une e thashe dhe maherë që legislacionin që kemi në fuqi përveç nuk gjenë zbatim të plot në praktik, ne kemi edhe shumë zbrastira në legislacionin që kemi në fuqi, kemi ligjet të cilat binë kundështim njëra me tjetërë. Gjithashtu nuk kemi asnjë ligj që trajton një fush një të posalindur. Ne e dim që jo gjitha llojet e aftësisë së kufizuar mund të identifikojnë qysh në lindje. Mirë po, sindroma Down identifikohet qysh në lindje. Dhe nuk kemi ligj që mbështet foshnjën apo familjen prej moshës 0 deri në moshën 1 vjeçare. Ne kemi ligje që mbështet familje që kanë fëmijë me aftësi të kufizuar dhe mbështet personat prej moshës 1 deri në moshën 18 vjeçare. Ku në kuadër të këtij ligje, një person me sindromën Down apo me aftësi të tjera të kufizuar përfiton vetëm 100 euro në muaj. Dërsa nevojat janë shumë të mëdha, unë përmenda më herët edhe asistentët që në shumicën e rasteve paguhen nga vetë prindrit. Do thot paga mujore një asistentë sillet prej 150 deri 200 apo 250 euro, tash mbaret nga marrveshja se si e arrinë prindi me asistentën. Gjithashtu kemi edhe ligje që mbështesin
më shumë lloje të caktuar të personave me aftësi të kufizuar, dërsa kanë lënë jashtë lloje të tjera të aftësisë kufizuar, që unë e kumë fanë edhe më herët, po e thonë prapë, në këtë rast institucionet e vendit me mbështetjen apo me krijimin e ligjeve të veçanta për grupet të veçanta të aftësisë kufizuar kanë shkelur kushtetutën e Republikës të Kosovës. Mirë, shumë sonte për i potencën të gjitha, se e bina shpresojmë në qeverinë e re, apo kur performohet? Apo presi zgjedhjet tjera? Shoqata dhe politika jemi shumë lartë. Sa me kesh se kush pelodhet për taj, po ju shpresojmë që kanë mirë regullu, që këtë mjaltë për një, kena shqit në oksigen të për ju, një një vjeta, dyja. Oksigeni ka bështet fuqeshon, do të thotë, kur mjaltë është lansu për herë të parë gjatë vitit 2016 realisht, do të thotë, oksigeni ka qenë pështetë si fuqeshëm i promovimit edhe i shqitjes produktit të mjaltë. Kjo vazhdojnë me pasin tregë, si? Po, vazhdojnë me pas mjaltë. Këto, se bi? Tu kemi gjemi jedra. Kushe ka produkta? Komplet procesi i prodhimit të gjemit bëtë në punëtorin e Shoqatës Down Syndrome Kosova në Prishtinë. Gjatë proceset, punojnë edhe personat me sindromën Down. Po? Mirë, po është edhe stafi, cili është përgjecë. Në shoqatën e juj? është përgjecë për, po mendoj, për punëtorinë e gjemit. Qëto mjalta janë në këtë kutire madhe, një gjem tjetër po ashtu, këto është sebi, a jënë edhe këto punime të... Tu i kemi qiret, të qiret provohën në qendra në Prizren, gjithashtu dhe pjesë e procesit të prodhimit të qireve, është stafi përgjecë, mirë po i gjithë procesi involvan, apo të them bështetet nga personat me sindromën Down. Edhe këto janë në shqitje? Edhe këto janë në shqitje. Shqiku së ndyrë, kush ka mundësi, kur i shihni këto, më bani mend, mjalt ama, kë gjemi mjedrës, me sigur i ka dhe tjerë gjem, me këtë pamje, veç mjedrë, e cila është për momentin ma kërkunja si mjedrë, po, se shumë e ushqyshme. Edhe këto kretë, fitimet shkojnë në qita shokë e shokët tora. Mësë mërzitit, qita shpëvi? Gjdo mjetë që sigurot nga shqitja produkteve dedikot për shërbime. Po. Qoftë për fmit, qoftë për të rritur. Dhe mira kretë kësaj është që ne kemi arritur që për mes krimit të këtyne punëtorive të angazhojmë të imsojmë personat me sindromën Down, se si për shambull prodhohet gjemi, se si paketohet mjalta, si punohet një kartolini, i kemi lindë në tu, e cilja është nga qendra jo në Mitrovicë, dhe me sigurim avonë dhe kome demonstru se që shkida e punohet një kartolini. Për kartolina, okej. Okej, edhe këto kretje në shqitje. Edhe këto gjitha e në shqitje. Për shemëll, mjalta dhe gjemi, a gjindën e për gjdo supermarket Kosovës? Jo, nuk gjindën e për gjdo supermarket. A nuk ju ofroni? Sigurisht që ju ofroni, nuk i marrin. Jo, në momentin kër kemi kërkesa, ne i ofroj, mirë, po nuk kemi mëri do të fatë dhere në atë statë që të kemi në gjdo supermarket. Qmimi, do shta me krasu me qmimin e tregut, duke si qmi më i lartë, mirë po, ne në vazhdimësi mundohemi që të tregojmë pëse ne kemi një qmim pak më të lartë. Shka bëhët? Këto produkte, shqitja nga këto produkte dhe të dedikohëm për shërbime për antartë me sindromën dhe. Sebi atë falenderoj, falim dhere shumë. Vërtet, na kemi shka me bisedu prapë me ju, mirë po, pa kom qef me bisedu dhe me qita shokë të shoqe. Pa tjetër. E qitë karike në tonë të kuqe, kome në arë dikush tjetër. Tash, na të falenderojmë ty Sebi shumë, mës në ekë prej studios, besnit. Falim dhere. Sebi, besnit. Ka të shkutë të shokë jëtë, bina që to kafe. Se falim dhere, tash lina njëve për qef me jarana tonë. Ka të besnit. Meri kafet besnik? Po. Hajde, Ljosh. Arbena, përdo kafet? Besnik, kuj e kuj për... Jo, doj me shetit. A ta maju në tabakin, shef? Shef e kom. Qyshme në piskata, që zdita mi mbaj tabakin. Ama, e ta këshuja për mëjmë. Pune? Ja, mëha. Arbena?
Që shto? Ma e besnit? Që zanatin njërit. A të qojmë qikave kafe, a kujt të qojmë? Po. Kujt dhe ki qef? Qikët. Hajtë. Shapacin. Shap, që sa i një ardhjo shto, ka, se i metem na? A i një mati të prita? Të mere, bukoroshe. Falemderit. Që shto? A pës për dëmeha valboni të sashtë, ma plakin në oksigen. Kamarieri që vëta pru dhejnë dira, qumë është do t'i me re. Qa është do? Hajde Arben. Falim dirit. Kësne? Falim dirit. Mi, qështë falim dirit? Më i hërë. Ne, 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 falim dirit. E, ne. Dësimi për mund. Këto piqinit që në rë, që ti bërë pare që? Bravo. Sprejt ka dollë, e sa kështë të një besni? Ka sa pjo marrë? Prosë di sa mua. Di sa, ka për mërë. Shërbim jo pruti deri këto në muzika, sa po Ardelo? Ja, pitokës nuk e marrim. Nuk e marrim, shkëra të të përse. Ta zane që pi hupim. Po, amë në shta. Shë është kja? Ku kënë ditë kjo drami, kur u kënë fari Beqiri, kur u kënë fari Beqiri në Greqi pra 40 vjetë. 4 euro dhe që të gjyse në kafes tonë e paguve. 4 euro ka sa? Ka 1 euro kafena? E bakshish? Që i dojë mune me shankistin? S'keni qanta? Që unë ju ja puva? Hajde. Bakshish Gjemili papihesh qëllosh. 4 gjys. 4 gjys që të i dyshe. Mu më takon besnik, unë jam ka t'in zeri parët. Zabla besë më japë. Hajde përcë. Hajde e dërë. Që bëca? Që bëta dhe i heke që është ta? Po, këtu ishtë një gëllet, bërë me ka heke. Që të... A ki marru vetë a do në shtu të... O e blene. Pes... Që shtu... Mirë, bol... Mra, hade na i kravat, na i sanë, na marim edhe mal. Që edhe... Pas 33... Do më thonë kaj kofë. Bravo, kaj kofë, ju kina bërësh besnik. Këtu e në sjupim hish. Hajë, për bës të alof. Dhe o manë nëjë dëgju se nëjë sanë nëjë që njëllë, drej. Nëjë njërë, këtë për familjen Ufqa, njërë. Ullëm që të t'ingjejmë me jaronin. Lësh, falemderit shumë. Hade me jaronin tonë t'ingjejmë shtu. Besnik, ullë shtu në vëndin tonë. E, si, ka so kofën ditë i ka ishet, besnik? Po në ajo në... Lokal atje që punoni? Në ajo në hartë, se... Hale me punon t'ja... Atë... Vili Gove... Ki përnu atje të ui, po? Ki përnu gufësore, Sergjën Mente. Po? Ki përnu atje gëmëni... Po, e ka fiqë? E, atje... Po, tash, ka fiqën kërë ke qelë? Në ka fiqën... Sebi që e ka qelë? Po, sebi ka qelë... Ta kene abota të lejen. Po? Po. A po përnën ti e në banak atje në shangë që i tojnë kamarjerë? Jo... Ti të përnu kamarjerë? Të qitë kafe. Të qitë kafe, bërë? Po, mësë. Sa e rritur shqit kafe në që atë dhvitë për i ditë? Në jo në herë, se në e këshirë në... Pandemija? Po, përta është pandemija. Kër u konë qëllë, sa është që i kafe? 50 cent. Po, po, bakshisha alishin, por zotër alishin shqiptarë bakshish. Po, ha? Po. Bakshisha që shqit dojshit për gjusë kamarjerët, ama... Kënë ka një këtë. Ka një, ka një, ha? Hati në gjejmë shtu sa pare i kena? Hajde shqirëm. Na, lu ka t'alim. Pa të përbës kështë jo, hajde bakshir, ne edhe të përnu po co? Allahu ne kësha thonë në majtë ka pak edhe kësi. Ne koktel mi bo në i natë, ma shumë punë këna me po, se ne i kinë kërë i këtë e sanë. Që tu, hajde t'in gjejmë bashkë, por e sa fitum, shuj. Që? Pes. Sa shka që? Pes. Pes shë? Dhe dhejtë. Edhe kjo pes, dhejtë. Që tu t'letërës? Letërës. Po, dojmë veç që të. Dojmë veç. Tash për t'i him t'i një drunit. Hekre. Hekre, dhe ka. A dole me soha bita, përshka kom shefin, shefe kom bëznikin. E më ka kjesh, por e të që kapa ta bokin atje në bifejnë klanë, kjesh i pas pëndikemi kap. Ma që sa zanot, ka dole, që to dhejtë, shkojmë dyshet veshë. Shuj. Këto janë dy euro. Që ashtu? Për këto janë... Shosha, e që janë nishe. Nishe. Njëherë nuk në do këtë rëndësishme, ma voni vjen lezeti edhe kësej. Që edhe që dyshe që shto? Po dyshe këtu. Që ashtu? Të janë këtu. Dyshe s'kena për momentin mo? Për momentin si djetë, në shtachet në e kush, nuk i djetë. Në kush po. Po, që të nishe të i bojmë, nalo. Po, bravo, besnik.
Më si lënë njerëzit me të vjetë ku të vinë atë, me ti pi tri kafe, me të thonë dy i kena pi. Jo, bre. Jo, pa shabacën. Tri. Tri. Që tu i kena dhejt, a fa? Dhejt, po. Tash? Këtu e në dy, e dy kotra. Kotra. Sa u bon? Dhejt edhe kotra? Edhe kotër. Sa bojnë, la? Gjashtëm, jo. Dhejt edhe kotër. Po dhejt edhe kotër. Sa bojnë, la? Dhejt edhe kotër. 10 edhe 4 euro, 10 euro edhe 4 euro. 10, 11, 12, 13, 14. 14, u kryj 14, edhe një? Edhe një, 15. 15 euro, edhe një euro? 16. Edhe një? 17. Edhe një euro? 18 euro, dhe ishtu i kina me kësi hekra si të barë, tash me hekra të kuqëqërë. 18, a kem? A 6 të majtë? I 18 jam të krejtë. A kemë 6 të majtë, a 8 të majtë? I 18. 18, u kryjtë. Edhe i gjysë? 18. 18. Edhe i gjysë? Edhe i gjysë. Sa i bjenë? 20. Ja. 18 edhe i gjysë. 18 edhe i gjysë. Hode për besnik me s'ta marrë lopësin se asionë s'm ka di. 18 euro i kena qëtu. Edhe i gjysë euro? Qa pi bjenë? Edhe i gjysë euro. 18 e gjysë, marbor? 18 e gjysë? 18. Edhe i gjysë? Rafsh në nëmajt. Rafsh në nëmdhet. Edhe i gjys? Në nëmdhet e? E nëzat. E gjys. E gjys. E gjys, në nëmajt e gjys. Në nëmdhet e nëmdhet. Për 10 cent nuk mund të mi boj zeqën. Ja. Me 20 euro, okej. Tash me 20 euro nga përblem kafe. Kafe. Me 20 euro. Bedh... E, bravo. Bra, që e ma kavalir është kë. Me 10 cent është matën man, i zeqja në e mënë t'i bërë. Qëtë është 20? 20. Me qëto 10 euro, me qëto 10 euro në blejmë kafen që i kena shpenzu 10 euro në mesin fitim. Tatimin shtetit, kena mi ajop? Tatimin shtetit, këna mesin 2, 4, 6, 8 euro. Ti si shef që ki investu këtu i merë 6 euro, edhe që ki punu vetë të pash, 1 euro, që ki njërë shkuj dhe i takon? Pa, ki të konë. Nuk të krejtë. Kuni të akon që kënë jesh? Këtë kotë. Po me qëta, që to jenë tash tuja që ki. Po të njëtë janë to, mire kishë më nukë. Po dhe, po që kënë jesh? A punovë, a vonë pak, a po ndohë? Po. A më takon mu? Po, ty të kërë. Në njëtë. Po, nga s'pi marru në heqë, jo kina ma pagu në i bërloka, në i samë, jo me bleja si mi fshishonken, ljoqkë. Yes, ka. Kujtështë që vishunim që qenë po dhe porës, dhe ti mu më tha atje, më tha dhe asti s'kia. Yes, ka, përështë. Kur dojmë nga mi boka janë? Për zinë nga. Kur, në ty pëtë vesë? Ma mi njështë me posë. Pse? Për dhe hatë. Ma dhe hatë? Dhe që ka lezetën e vetë. Ka lezetë po përështë së mundë. Kaj ko, thuj me po me dojtë, thuj me vantë 20 euro, duhet 40 euro, së dhe ajo në po Vesh ka nga pëgjohet? Nga, do të bësë. Ha? Aki, a ishe dalë me mu bashkë, për shemëll, me femna, a me Arbenin, për shemëll? Me Arbenin. E pëse me mu, jo? E me ty, gëmë, pëse? Ja me mu, ja me Arbenin, zgellë. E me ty. E pëse tash me mu Arbenin e me? A, tashë, dërësohë, ba, me ty. Në bo, sa me ty, e tash. Arbenin me klarinet. Ha? A të përqenë klarineti? Po. Arbenin me klarinet. A di, Arbenin, po, me mi gëmë ty, dës ty, so. Kënë punu bashkë. Mu më ka dasë kënë punu bashkë të gjithë ditë një arën jam. Që besnik i shokë jam? Besnik? Kur ta qelë, kur ta qelë kafeterin, ose i thu sebit, ose më shkru në vetë në Facebook, ose me dinës, ose kushëm ka shokë në Facebook për josh, vi si zotnije të pi kafer. Ti paguj, edhe që jam Gjakovar, ti paguj, më sotot. Me jo, hëti. Besnik, për mërë që të pare? A do më në nëjtë atje, edhe që do në më bëj kafe më avon të Marakit? Po, u kry. U kry. Shkjo emision, a të pëlqen në besti shkjo emision? Po, shkjo emision e mështë. Pse të pëlqen? Pse në herë. Nuk unë me herë. Pse të pëlqen shkjo emision? Pse për të shumë më shumë, se është gjire televizorëve. Po? Po. A të pëlqen hajgarët, kongët, kvizi? Ja, këtë i zinë, mështë për të shumë, bashkë me Paula. Të vëzër ti.
Besnik, përshkojmë, kena punë në Ajarana, mësë në këshurë një neve, kena atje, më shpi bo dhe i zeshe dhe ta mshelim sonte, dhe i zetë jero, dhe gjithaq, më shkojmë me ble malë, mësë në shkojmë me marrë kafone. Dhe kërri. Mërë ishte shqeqerat, që sa mi e mështë rritë, si kanë marrë për shqeqerat, ja, e që se mape. Jo, që dhe kjo fitim, o ta po shërën, bërë që ta pak. A, ki qef me përcel me nej, me nej, me nej muzik, me nej, qfar, popolore, Shqipa, shka ki qëfë? Të zhëtë të portë të mërë. Regja? Jo, jo. Me klarineta, Arbenia? Po. Arbel, a ki klarinetin me veti, shat dush, veç pak, ma Arbel. Tiri, riri, riri, që? Hade, hade, bakshish! Jo, se i lipin bakshish. Lip bakshish e i tash, ku ti bje klarinetin, tu t'mi akthuj përët. Jo, përsh... Po, një dhe shë. Hade, hade, për... Opa! Jo, jo, po, me vetë, hajde, përse, hajde, përse. Falimderit, Bendi, falimderit. Stafi, 20 euro i ka. Sebi, të utë, 1 cent me bu më mungu, bëznit, hapisit mirë. Se qikat... Ta shpi numrojnë dhe një hapë, ma. 20 euro i kishtë të shëqera në kanë metë. Falë, qëto? Fiden? Pluni dugojës që të jo fitimi. Rujtë të përë, besti. Kush rëmë kretë? Ja, jo, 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 jo. Marri përë. Jo, po. Që? Mirë më Roma. Si jeni? Shka jetë u bo? Jam të përgatit një kartolin. Oshtë të përgatit një kartolin. A regjia më ullë që atje? Apo, a kresh? Ajde, afro ullë e shkresh. Oke. Shka jemi të bo, mikrofon s'paske, okej. Që shë ki jamnin? Përshëndetje, unë jam Aleme Linda Hysene. Ti ku ke Linda, lërë bre burë. Shka jemi të bo, Linda? Jam 18 vjetë. Po, 18 vjetë edhe jemi të bonu kartolina. Kartolina. Qëfar kartolina jemi të bo qëtash? Që ato kartolina e ki bo t'ja? Që ato që vi ka dhe sebi? Qendra jojnë. Qendra jojnë, po, po dhe ti ki bonu ato, apo? Po, pashk. Që shko, që kjo? Hekore. Që i ka bon me hekore? Hekore është... Bojnë me në kandolina dërshme. Me hekore të bëhë ta? Me hekore. Hajtë që një herë që shpi bën? Që se ku ka nëzet? E din ti që nëzet, ti i kinë nëzet. Hajde. Po, që? Që shë bon me kartolinë, me kartolinën me hekore? E marëm hekoren. Po? E marëm syren. Në gjyrë, ka në gjyrë, kësi të qirit të jëra. Po, e shkrim, gjyrem. E shkrim. Po. E, maradoj. Po. Mjafton. Mjafton, okej. E morëm dhe të gjyren. Cilë në gjyrë tash? Cilë në... Portokal, të gjapë. Portokal, për shamëll. Po. E shkrim dhe këtonë. Po... Mjafton. Mjafton, mjafton. Qërë mësa interesant, më konë ndesh tash kretë tavolinë në shashlujë, së zdi. Që shqip super, e? Në shkollë. Pa... Tash në gjyrë vjollës. Po vjollë. Po... Okej... Ja, mjafton. Mjafton. Tashi? Tane, shkuin me dhe pastoj. Mi pastrua? Po. Se më bu miliona të teret edhe prishet hekuri. Po. Qashtë, qësh pëkesh e la? Pse, cila pëkesh? Jo, kesh lirish. Ani, ju pëkesh me bu? E marë hekurin. Po. E marë kërlinën, e kësem në andoj. Okej. E bështesim. Më bështesim, okej. Qërë... Që si forme që fare ta mera? Po. Edhe? Edhe... Bastaj... Bastaj, ma mu hekërin? Në rikoll. Po. Bastaj e mojnë kartolinën. Kartolinën e marim? Po. Dhe? Dhe... Lënan më tho, më tene. Më tho, po më tene. Ata fshirën që shto? Po. Okej. Edhe... Mirë, ja bone. Po, vla! Edhe tash, me këtë kartolin, shka du të me bo? Tash, në pysme,
Edhe me marrë një, me marrë një, një, një fletë e bardhë, fletë e bardhë. Fletë e bardhë, okej. Okay. Edhe? Si mes. Edhe mes? Mes. Po. Edhe e marrë më ditësin. Në gjitësin? Po. Po, që unë e ta marrë mikrofonin? Mikrofon. Bravo. Edhe shko me e lëbitëme. Po. Në gjitën. Po. Pesnike 20 euro i fitoj të shqit kafe. A pat? Ku? Po. Ku ku shka i shna? Pastaj, po? E kjeme ondej. O ter, po, po ter. E marrën patolinën, e fështë në mes litres. Po, stort. Po. Qa, ashtu, bravo. Edhe... Kjo tash vesh unë gjit, apo? Unë gjit, po. Po, edhe tash? Edhe shkuj. Këtu kira me shkru diska, a? E, jo, e mom kupertinën. Kupertinën, ku ki marrë këtë kupertinë? Edhe këta kini punua? Po. Po? E rëmonë të andoj. Bravo. E më bastaj e opëme. Okej. Okay. Kupertinën. Edhe vetus mi një kupertinë, që duhet komplet kadolinë. A duhet më shkrua të nëjësën? Po. Të shkrujt a marrë ljopësin. Shka për shkruim? Kuj pja shkruim qatë kartolinë? Për të këtijëm, ku da pja shkuj? Kuj për ki qef? A për don, donikes, majlindes, apo, apo djemve? Kuj për ki qef? Në kam bësh qef, se kam bësh dëshi. Kuj ne? Mja mitë për shër live. Po? Edhe, mas bojë disa, disa më të në ju, për e më të në duaj. A të pëlqen emisioni? Shumë. Pse, Lëshk? Pse se familja ime e këqyrim shumë hej. Familja e uaj e këqyrni, po? Edhe në dishtë më nëru, më bëjë emisioni duaj dhe këpër për të dëshi. Për të dëshi, një ashku një aqë. Një aqë. Kujtë më jashkru? Besim dinën. Besim dinën. Shka dojë më jashkru? E shkruj një vjalli që më bërgjë mu. Hajde, lo që une pishkruj. A pishkruj une? Po. Ti fol, hajde. Shqetësi. Alo. Po, po, oke, vishë të bërgjë. Më stani. Jo, jo, ajti. Oke. Jo, mështë që nashë shtu jena, na jena, fal, lo që din. Unë? Unë? Anë me Linda. Anë me Linda. Elë me Linda, apo Erë me Linda. E. Rë. Ermelinda. Ermelinda Hyseni. Hyseni. Okej. Botam. Hyseni. Hyseni. Botam. Pota. Pota. Pota dëshir. Kisha dëshir. Pota dëshir. Kisha dëshir. Po, që pota dëshir. Po. Po. Dështam dhe në ju bërë emisioni tuaj. Po, pota dëshir të ju uroj. Të ju uroj. Po, të ju. Uroj. Uroj. Për emisionin duaj. Për? Që e shikaj. Për emisionin? Duaj. Ka dole, oho, ka dole, oho. Duaj. Që? Që e shikaj. Që presi e bona që të, që e shikaj. Shikaj shumë hej. Shikaj shumë hej. Hej. Që? Shumë herë, të habita bona herë. Shumë herë. Në pikë, me ndërime, po, me ndërime, me ndërime, në ka, me ndërime, në ta, në ta, në, në, po, në, me ndërime në, me ndërime në ka, dhe me ndërime, nga familia ime, a, nga, ka dalë se s'pëndi mirë, sa u lova, nga familia ime, Emi im është Emelinda Hyseni. Po, Ermelinda Hyseni e kena shkru njëllë. Okej. Me ndërime nga familja ime, Hyseni. Hyseni. Bravo. Bravo. Ta shi, mi aqu vetit, a? Po. Qe pjaqoj tash vetit? Qe pjaqoj, për ka dole tash, a më ka thonë mi aqu? Qe pjaqoj vetit, ha? Shui, Ermelinda, se më ka orë një letër. Po. Shui. A, pas ka shkru dikosh. Ledzama? Po. Pas ka shkru dikosh. Unë. Ermelinda. Ermelinda Hyseni. Po. Bota të shi,
me të juju, për e më shni duaj, që shikoj shumë hej, me të ime, me të ime. Familia? Në kërë dhe familia ime Hyseni. Ti ma kishë krua? Po. Sa kushton një qisi kartoline, Emelind? Kushtoj 2 euro. 2 euro? Po. Ma lirë për mu, sa balen? E shokit jetë sa jalen? E na 2 euro. 2 euro, s'pe shajka. Sër shënë mërë lovë! Kërqysha, uku, sa copa i kitë si kartolina të kashme? E kashme kam shumë kartolina mi bo. Po? Edhe kam një të të dhuat, po ty. Po a? Po. A ma mikrofonin të amaj? Ta bo një kartolinin për 3 minuta, edhe dhuatën pas ka pru, që? A ta qelim? Jo një, një muskat. O një ej, përshën të daj vetën kush jam. Po? O një jam, e më daj Justine, jam të të më vjetë. Jam tjente, gjubi janë, jam Antoja Gjantës, që se kërë me të vijqë. Oke. Në rëmi im, ashtë të rinjë të ve, atë të mëso shumë të rëndë të tjushmen. A ta qëllik ta? A po. Kukullo, që ka ma ka pru me Linda. E, Elbere, ta shtatë pëse ty po e mu jo, ku shë ka pështelë që ka shë bukër. Po në? Jo, dhërote ma ka pru mu, jasë dhe ma ma shqit. A ti? Shui? Kë është një bektuj të gjendës tonë, të gjendës tonë të të vites. Gështë bektuja jonë. Kështë ka punu këta? Në shkolla. Shkolla. Që? Që ku këna milonë? Qëta shë apim të utës, të utë e abon një vëndë? Falim dhe shumë e Melinda. Bomi gati këtë kartolinat kom i ble. Që ashtu? Ka një euro, ka një euro, s'kom shka me bo. A ke ka një euro? Po një euro, ke. Sa ke një kartolin? 2 euro, ke. 2 euro, 2 euro. Po në kem të e pëtë vole një euro. Që Ilber, Aja Ilber, do me t'i ble. Dy, sa sopa i ki kretë me Melin? Sa më vëjtët mu. Sa i ki? Sa kapshon. A i ki 20 sopa? Po, 20. A një Amilin ka 2 euro gjysë? Po. Se s'kom pare? Okej. A po, a, për ta puna, a? Fi 2 dhe në 2 e gjysë, a? Bëni 25 sopa, ka 2 euro, 50 euro t'i apim masë mej. Në rrët. A, bënë mi që të qash fjithë mi poporaj, se kesh, pa ishem. 50 euro t'i kom bërsh. Qesti, a pune, shkish ka bërë. Që Ermelinda, ljoshka. Tashi, Ermelind, vazhdo t'i tash puno kartolina, vazhdo se kom e t'i ble kretë, Ermelind. Ela, a për që është për mua, Ela, më spritosh? Që që të pëdallim? Ela, këshyru oksigenin, di? Në? A ja dhuru se oksigenit? Po. A në gjenë kajtë stafin ton? Po. A ju dinë emnat? Po. Pra fërsisht? Eme, po. Pra fërsisht? Sa, a ju dinë kajtë emnat? Qa, qika, që shukë emnin? Emër. Po. Kujnë ja dinë emnin që të në orkestrë? Se di ka e thonë në të vitash. Shemi që ta dhomë? Shume mirë, e s'kam një herë që te... Që të një sekam? Jo. Sekam, jo. Shka du të me bo? Ona, shumë ty e dhamë, edhe gulloj në ty e dhamë, edhe në kam edhe një te. Ku jetu punu që tash? Ona, edhe më punu doktor, e borën për zholo, e fjerzaj. Fërizaj punon, është asistente, apo, ndimëse, do më thonë, ti, a i ti marrë ato me veti sa në ta? Ku? Ku shka tutna? Hajtë bimi që tu? Ku? Ku shka, ku i ki, Lirela, mërë ato sa në ta? Ku? I, bre, ku shka bre, mi marrë me veti, bre, se pëtja krona, bre, pse bre, Lirela, bre, bina t'i shojmë. Shka, shka kemi marrë? Ku, ku shka më botë, që ato? Ha? Po bërë që të pilu. Shui bërë e la bërë. Ha, ha, ha. Në orë tash, një herë orë. Mërë edhe të. Që bërë që to që nga kanë flakru bërë gjithë, doktor. Dishysh. Në falë shumë. Shka e janë që to? Pse janë të pështelë në që to? E ndu e që le kokosht. Po, më thonë sterilizu, ne? Po. Ty, doktori, mjeku të këtë,
thot Ela bema bema pasqyrën, t'ia shon pasqyrën. Po, cila pasqyrja ashtu? Çto pasqyrja cila është? Këto e pasqyra. Çka pasqyra? Tak. To ashtu këtu bi pa rrobë. Po, po. Ci sai shkaj tut, na ci sai Ela. Ci sai shkaj tut, na ci sai. Kjo tha bonelt aty. E ti shkaj thot që e unë në doktor? Po. Ta shkaj shkaj thot doktori? Edhe... Thot pas qyren? Pas qyre hape ku e shë. Sa ki rogën? Skalzo. Ja. Sa tha ki rogën? Jo. A ne kalzo ma gjysën e rogës? O, e thonë. Nuk du të me vetë një për rogë? Ja. Sa tha? Sekret. Sekret, pra! E që kjo, Ela, shka bon që kjo? Do e sëpore, mba. Do e zam e qita. Do t'pi qitë në vonë? Do e zam e pi në vetë. Kjo ta pina? Po. Ku ata qes pak? Kanë qafë te. Ha? Kanë qafë. O, kom qef, ata ta pina? Kanë qafë te. Tak, me ta bo injekcioni këto. Tëks. Ja, s'pi qes. Qërni Ele në ka orë dhe gachme me kajt instrumentet e stomatologut, apo instrumente quhen to, edhe alkoholin, edhe picetat, edhe palovat, edhe dorzat. Në ora sa për delin punën teta? Ju tet. Në sa? Në që unë herë. Herë që është, po? Në që unë në qëntëra nëse dërmëdon. Okej. Edhe në që unë pëstaj doktor. Sa orë punën? Edhe punën edhe gjasht. Gjasht orë? Po. Rogën api merë me vakt? Me kohë, me kohë. Me kohë. Po, po s'pët vesë sa? A bo. Me datë, ta manë, kur dhje vakti, rogës e merë. A bo. Po, sa pare rogën e ki? Edhe më dhe më dhe më dhe. Sa ki rogën? Më janë thotë. Shikë usë në për besë nuk kemi ushtru kur gjohë. Për besë. Vetë për është e sinqerë. A më dënë mu? Po shumë. E pse? Vetë në tashënia. Dashënia, thëj. Shka të me. E, mërë. Kush i ka dhëmë të prisht? Kush? Lemroni të Ela. Ela, shkon të doktore edhe ju bënë pak balje. Oba. Oba? Po. Oba? Oba. Falimin derit. Ela. Ela, a përshkana të elosht, ta shikina, e kom një shok qeter, ku më shkaj qaj me laptop, ma vonë du më artë të kjo shkaj jene. Që Ela, këni mon shok i ty, bravo, bravo, i shakim e më një mu. Mere laptopin, hajde të shoki. Granita, u lodhe, ja përshkëm që atje. Granita, u lodhe, Ela, kreti ki borë, sanë? E, u lodhe, njo. Që edhe? Edhe unë aty shumë. Të dua? Kajtë shkaj fulmi që tonë? Emnin? Unë jam Gjonis Farotaj. Dionis Farotaj. Dionis? Dionis. Dionis? Po. A jem ka thë mirë? Po mirë, po. U krydla. Që të frizur si të arbenit ku morë? Ju për arbenit, ju po... Kam... Pesonë të temë. Frizura jote? Po, ose frizura jote. Verzioni jëtë? Po. U kryvla! Që shka frizura, ha? Krap! Me shka të gdheni këtu? Po, jo, po... Si, sështë të interesant? Shka punën Dionisi? Shka punën Dionisi? Unë jam me panu atë jem. Shka ku punën? Panun këst atë jem. Ku? Këst. Këst? Po, këst. Po, këst. Që kjo rrimes, ha? Shka pa përnën Dionis atje? Me të komete, letra. Okej. Me shkru... Faturat, a? Faturat. Po, shzotele. Po. Pas ke ajnë qëto tuja, ta? Po. Që pas ke ble? Po. Po, shzotele. Sa parë e kishë atje? Sa përshkrujnë? Po, e... E, rogë, ka dalë ma me sukot jere, be Dionis, rogën sa ki? Shumë që me thonë po, së bënë po, kemi si kele. A për t'a japin me kohë rogën? Po, me kohë, po, osë muaj, muaj. Pas kemi pagu, e faturat, ato me ka zuka sa parë, jërë? Okej. A dhe këtu e sekret? Së po? Po, në oske, po, këtu me po qëta kamera duhet me kërdu. Jo, po që thuj kamerës, mëse me një në qiza? Thuj i lagov, i këthuj.
Ku ke pa fëjti e bebishti hundën në nën fatura? Pa se bërë mishti një gjithkon? Një gjithkon s'bërë? Në bërë? Një profesionist? Po, kam detyrë, sëm, detyrë. E ki detyrë? Po. E kësi as unë, as ti, as besnike, tratë beqara, ati ki? Falë kalë të drejtë që rëmu, e... Kia? Po. Në ma? Po. A o të upshurë emisionin e asë unë të? Po. Që s'pja përnë në kamion? Kamion? Të duha. A të dërnë dhe ajo ty? Po. Shumë? Po, për të kështë akë po. A për dilni? E. Nësë piska të shumë, se për në në njëta. Ku për shkani? Jo, po, të asë jam të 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 Hehehe, dihune, hej, hajtë tash. Okej. Shuj tash, ja. Regëllo, Dionis, shuj burë. Okej. Besa, lepe tash përse përbada të temë. Besi ku punon në kost, do më thonë në... Në spjegoj, bën pagesat paturat. Po, më shkru. Qështë tash besniku, a? A, një desë me të mene se une besniki pasi. Dionisi, po ta e në shok, punon në kost. Bravo, kush i përmbohat regulave ligjit që me u punësu të gjithë të barabartë. Dionis, më knaqë që sotë në emision? Ti për shumë, keni për reklamët e mirë. Falemdej. Ti për e nëse kusht e... Orkestra. Orkestra e mirë, e respekt. Respekt, respekt. Dionis, falemdej, apiver se e kena edhe i shoqe për fund, me bisedu dhe kena mi liru me shku. Bukoroshe, apiver që ato sejnë hadhe kalzam shka bënd ti? Edhe emnin kalzoba rrugës. Dionis, rrujqë ato fatura se e për t'i shek kjo, që që shkëshyjnë t'ato orkestrës? Me di, di. Ki. Qitë setre në najsam, hon qitë qitë setre për mi, me s'për t'ashojnë. Për me i... U lot jetë e ven një, dësh? Për me i... Bukroshe? Akurë i mirë. Që që ke emnin? Dalora Ditaj. Dalora. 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 A për thëm mirë? Ndalora? Jo. Emnin më ka zënë dikush? Dalora. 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 Po. Okej. Shka po në Dalora? Banatora po nëj, të gësovamat. Po, shka po në aty, cila atë tyra jote? Unë kam... Me këtu... Me i palu barnet? Barnet. Okej. Që kjo shka është Dalora, që kjo për shembol për shka është, a din gjo? Që kjo është... Për muskuj di shka? Për kocat di shka. A, për ashtat, për kocat. Po. Po. E, sa ki rogën atë? Ah, nuk e din më da. E din. E din. Ti ka e tje Dalora? Una? Për cilët qytet je? Unë jam prej Zrenet. Prej Zrenet, okej. Edhe? Atje jeton, a? Po. A do më thonë Prishtin kini arë veç për... Për qef. Për qef edhe për emision. Po. A u gëzë, po, falim dhejt. A u gëzë dhe kërë ju ka thonë se bikina më shku në oksigen? Po. Pse? Se dhe qishë... Unë e bëkyre po ditë këta mësian. Po. Edhe e për cidhe ka pak. Okej. Edhe unë e kyre... Ma fartë oksigenen. E cilit pëlqen mas shumë të qëto? Nuk në mune me të regu se... Une nuk e kam bërë detyrë. Së ka për detyrë me të regu kjo? Kush i pëlqen mas shumë të... Bëllë mirë, babone! Dalora, a kina i pyqe më ma bo mu se edhe pak du më fol me profen e juj edhe mi ju liru me shku. Okej. Ahajt, shka dënë me në vetë ti mu? Vete profen shka me në vetë, që unë e përbona kështë përfoli ma këta? Jo. A ki hazra? Hazra, ka. Hajt. Unë e shembët, më mune me të regu di shka. Hajde. Nëse danim për dhimje... të trupet, dishka. Okej. Vini të une. Okej. Të Kosovamet. Okej. Blini do hapa ose do ilaqe. Po. Për këtu... Dhimbje të trupet. Okej.
se une kam do kolege. Edhe une ndi vetën e lumëtër, edhe që kaq. Qema, qema, fa simpatike. Hajde shkojmë te, a për shembull, hajde shkojmë te Edoni. Okay. Që shibjen pianos kë. Qërë. Që veç për typi bojnë muziken, edhe për shoqet tuja. Bukuroshet e mia, hajde bukuroshet. Hajde bukuroshet e mia, që shfa kongë për jo këmojnë. Bravo! Shkoni që atjetë muzika. Veç për ju. Ku kom besnikin? Besniko Dionisi, neve s'pë lakmojnë, hajde! Hajde që të që. Dhe shoqja jeme, Medina. Medina, e fol me mikrofon të Majlindes, apo mshe? Shoq kjo që e kini shkru krejt, apo mshe? Po? Kjo... Këshirë mu, ti këmë pëmë thua apo mshe, e pi këshirë mikrofonin. Mu këshirë, shka është apo mshe? Ok, apo mshe është dita butrore e sindromës daon, për shka që... është dita jo, ndërkëmtare. Gëzuar. Faleminderit. Vesh edhe pak, Granit, që shkallove sonte, nashta na lejon me të falendëru për punën dhe durimin edhe që sonte na erdhe. Fakt, do në më falendëru një ju. Që shkallove sonte që pëndalim shtu? Që shkallove? Shumë mirë, shumë mirë. Që shtu do kërealizimin i emisioni? Unë knasëna me kretë familjen që shëpërmenë edhe kolegë tjerë që knasëm të e këshyrë për i shpisë, po halëm a mirë me pa praktikonë. Live, s'ko alidhe, falni, për qefjena të folë. Unë e kësha kërku në shëtë gjithë që me na e qëtë dhe mi ju po së sa ma apur. Kur dush, hajde, prej sepit e familjarve, këtu përshua dhe prinder, bëse që ka lutë mirë me djemëtë dhe vojza tuaj, su kur në që u kleshëm. Apo? S'ko në vojnë me folë, vish, me duar trokitin e kalëzëri, po a ju. Gjanit, falinderit, sebi, falinderit, e keni edhe të utën, mirë po prapë, pjodhojmë edhe publikesht, njemi të hapër për gjithë shka që me nëni që na mujmë me kontribu në shoqatën tuaj. Falinderit, Vesem. Falinderit, sebi. Bukuroshe, Ela, falinderit. Përshkojmë. Aba. Mas emisionit, valbonit, e anajshë, a mund është ideja dy dhomë mja milën kry? Shka është kjo, princi, princ kafe, për të gjithë dhurata. Bravo, princ kafe. Krejtve kafe sot dush. Ndërsa, unë e besniki, pedalim kafe që me s'pëna vjen e femen. Dionisi kish. Okej? Okej, bësëm. I love you. Falimderit. Hajde, donë edhe njëherë, bravo. Majlin, vazhdojnë edhe njëherë pashë. Shumë faliminderit. Më ka falë telegraf. Bëllam. Faliminderit shumë. Edhe në shumë në ndonë. Por në lëshkë? A jepi orkestrës. Bravo, po thotë ju dho vetë. Po? Dëshëm e të regu diçka unë. Po? Që? A ka më të zimë ullë? Në edhe dyja këtu? Kush e dyja? Unë edhe dyja? Po. Hajde të ullëv. Shuj? Shuj? Shkurt vëse i kina lonë në koma ta. Ja, shkurt, unë dëshiraj që hapja e kafënis në e hapim në qenërën tonë, dëmë së në rëmë Kosova. Unë... Do më në thira të e? Unë po du me afru juve, më arë, e me pika në kafë. Kajtë oksigeria? Po.
Kur të hapet kafeneja Down Syndrome Kosova, pas pandemis, kret oksigeni në atë ftun prej shokve dhe shoqeve tona. Qa dhe shekje? Shikus të ndrur, falimdej shumë, bende dhe njerë me ju ashtë të beautiful, a me shkat doni, edhe falimdej për kontributin prindre njëna, dhe pashë edhe babalor të mu duk, po edhe shok të shoqë të mija. Falimdej shumë, dhe me pas pak. Shkut të ndrur.